Përshëndetje dhe mirë mëngjes, zonja dhe zotrinë, në këtë transmetim të ditës së sotme, jemi në ditë e re në Ora News, do t'jemi bashkë deri në orën 9, natyrisht sipërherë me informacionet ftuarit, pasqyrën e shtypit dhe gjithçka tjetër. Vim me ju pikërisht në këtë minutazh, në këtë orë të para të ditës. Shkojmë tek informacionet më kryesore të 24 orëve të fundit, shohim cilat kanë qenë ngjarjet më interesante ku natyrisht politika nuk mund të mungojë edhe në këtë ditë gushti. Parlamenti do të mlidhet në datën 30 gusht në orën 17 për të votuar ligjin e vlerësimit të gjyqtarëve pikërisht vettingun. Vendimi është marrë në konferencën e kryetarëve, e cila u thirr pak ditë më parë nga kryeparlamentari Ilir Meta. Pas mlidhjes, deputeti i Partisë Socialiste Tauland Balla theksoi se komisioni do të vijojë punën për dy ligjet e tjera dhe për të vijuar më tepër të kaluar ato në seancën plenare respektive. Miratohet në tërsi dhe pa konsensus në Komisionin e Posaçëm Parlamentar, ligji i parë që shoqëron paketën e ndryshimeve kushtetuese, ai për vlerësimin e gjyqtarëve dhe prokurorëve. Partia Socialiste dhe Lëvizja Socialiste për Integrim vinë në një raport të ri mes tyre, pasi partia e dytë më e madhe në qeveri, Lëvizja Socialiste për Integrim, u shfaqe vendosur për ta miratuar draftin edhe pa opozitën, e cila paraqiti 47 amendamentet vetëm për 25 nenet e para të tij dhe e cilsoi antikushtetues këtë ligj që do të kalojë në datë 30 gusht. Duket se LSI në këtë fazë të dytë reformës në drejtësi nuk do ta kushtozojë me votën e saj më konsensusin ashtu siç bëri me paketën kushtetuese që u miratua në 21 korik me 140 vota në total të plota në kuvend. Koalicioni i majt qeverisës ka prezantuar dje në Dibër kandidatin për drejtimin e bashkisë Muarre Ramën që do të garoj për ball kandidatit demokrat Sherefedin Sheu në zgjedhjet e pjesëshme të datës 11 shtator. Drejtuesit kryesor të dy partive të mëdha në qeverisje gjetën edhe një moment për reflektim dhe premtime të reja në kushte kur ish-kryetari i SMA-s Shukri Xhelili u kap në një skandal seksual dhe në një kohë kur edhe rruga e Arbërit, një vepër në infrastrukturë me mjaft rëndësi për zonën, nuk ka përfunduar ende. Kryeministri Edi Rama premtoi se nuk do të largohet nga zyra pa përfunduar këtë rrugë dhe sqaroi popullin e Dibrës se borxhet e trashëguara nga qeveria demokrate mbajtën peng. Shumë pun të mëdha për këtë zonë. Dhe për të përkufizuar me pak fjalë premtimin, ai citoi një shprehje të zonës, më mirë herët se sa vonë. Por nga ana tjetër, kryedemokrati Lulzim Basha në një reagim pas fjalës së kryeministrit Edi Rama në Dibër, tha se koha e Edi Ramës ka mbaruar. Sipas Bashës do të mbahet mend se në Dibër Rama mbajti fjalimin më të shkurtur të jetës së tij dhe sipas Bashës për një fakt të thjeshtë se nuk kishte se çfarë të thoshte. S'ka mbajtur asnjë premtim dhe këtë dibranët nuk ja harojnë. S'ka bërë asnjë investim dhe këtë dibranët e shikojnë. Ju ka bërë jetën më të vështirë dhe të pasigurt dhe këtë dibranët e ndjejnë kuriz, shprehet Basha në reagimin e tij në profilin zyrtar pas një postimi në Facebook. Kryetari i Lëvizjes Socialiste për Integrim, Ilir Meta, gjen tek politika shqiptare mungesë të fortë bashkëpunimi dhe krimin e konflikteve të panevojshme. E ndërsa mori pjesë në hapjen e Akademisë Politike Verore të Lëvizjes Rinore për Integrim, në Jalë, numri 1 i kuvendit tha se politika duhet ecë në kulturën e bashkëjetesës fetare edhe në spektrin politik. Në qeljen për të 9-in vit Akademisë së Lëreisë në Jalë, morën pjesë ministra të LSI-s, deputet kuvendit Shqipërisë, por edhe deputet të Parlamentit suedez. Në kuadër të një plani mjaft debatuar i cili ka për qëllim mbrojtjen e qytetarëve në rast të një situate të jashtëzakonshme, Gjermania po konsideron idenë e rikthimit të shërbimit të detyrueshëm ushtarak. Ende nuk ka shumë detaje për këtë masë të radhës, pasi kanë qenë mediat ato të cilat kanë raportuar duke cituar burime. Në bazë të këtyre lajmeve, rezervistët mund të kenë si detyrë për të ndihmuar ushtarët profesionist në rast të një gjendje të mundshme të jashtëzakonshme në vend. Greqia i ka bërë thirrje e Bashkimit Evropian që të zbatojë planin e rishpërndarjes e emigrantëve pasi vendi po as vështirësi në strehimin e më shumë se 58.000 azil kërkuesve që vijojnë të mbeten të bllokuar në territorin helen. Zyrtarët e Athinës shprehen se kanë dërguar një kërkesë për transferimin afro 7.000 refugjatëve, por nënvizojnë se nuk kanë marrë asnjë përgjigje. E ndërkaq Bashkimi Evropian miratoi vitin e shkuar për të zhvendosur 160.000 emigrant nga Italia dhe Greqia drejt vendeve të tjera antare të bllokut.
Shënohet i infektuari i parë me malaria në Shqipëri, por autoritetet shëndetësore thonë se nuk ka vend për panik pasi rasti është i importuar. I smuri ka shfaqur simptomat e malarisë apo shkëtyer nga Greqia ku dhe punonte prej kohësh në atë vend. Ai është izoluar dhe po trajtohet në spitalin infektiv në kryeqytet. Në Greqi prej fillimit vitit dhe deri tani janë regjistruar 65 raste të diagnostikuar me malaria. Fermerët e Kuksit janë dëmtuar rënd nga breshri dendur që kanë gjatë pas ditës të ënës me 10 rabanesa, stalla baktish, por e 10 hektar me prodhime bujësore janë dëmtuar rënd. Banorët e prekur atje thonë se kanë humbur gjithë prodhimin dhe investimin e gjithë vitit dhe bëjnë thirrje për ndihmë nga shteti, ndërkohë rreshtjet e orëve të fundit kanë shkaktuar probleme edhe në zonën e Beratit. Kaq për sa i përket edhe informacioneve më kryesore në 24 orët e fundit, shkojmë tani tek hapësira meteorologjike për të vijuar më tej me pasqyrën e shtypit. Mirë, tani do të vinë tek pasqyra e shtypit për ditën e sotme, mërkur 24 gusht 2016, jemi me organet e shtypit të shkruar, shojmë faqen e partë të gazetës Koha Jon, 3 rama në Dibër, është titulli qendror i faqes parë të gazetës Koha Jon. Kryeministri deklaron se nuk ikën nga posti pa mbaruar rrugën e Arbrit, por rruga do disa vite që të mbaroj. Numri 2 i LSI-s, koalicioni me PS-n do të vazhdojë deri në integrimin e Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Në foton kryesore, kryetari i kuvendit Ilir Meta dje në hapjen e Akademisë Politike Verore në kampingun e Jalës, LRI-s. Meta, jemi vendi model i bashkëtesës fetare, por kemi 26 vjet konflikte politike. Opinion nga Artur Zhehi, apo gabon Ilir Meta, pyet analisti politik në editorialin e ti. Një tjetër shkrim sot nga Albina Gjergji dhe skandalet skandalosur drejtorët refuzojnë regjistrimin e Leos në shkollë. Nga politika, kreu i PD-s Basha në Dibër ama mbajti fjalimin më të shkurtër, koha e tij mbaroi. Deklarata pas prishjes me Koçon, Rama i qdor nga Vunoi, Dori me Lindën dhe Zahon në shtëpi. Reforma, PS-LSI votojnë në parim Vetingun, PD-ja deklaron është antikushtetuese. Koment nga Blendi Fevziu për ata që vëran Arditin dhe shumë të tjerë në Shqipëri. Regulorja e re, Banka e Shqipërisë, vjedhjet janë rreziku më i madh i bankave, materiali në faqen 8. Fenomeni shtohen divorcet në gjykat, kryesojnë Tirana dhe Vlora. Prokuroria burg për jetë për gardistin që vrau bashkëshorte në sytë fëmijëve, artikulli në faqen 14. Nga rekomandimet shëndetësore, përse kur nuk ndrojmë deri në fund, makthi që i lë femrat më shpesh pa gjumë, si dhe superfjal kryqin kone, lirë këto e të tjera në faqet përkatëse. Këto ishin titujt e gazetës Koha Jon, e do të vim tani te gazeta shqiptare. Shohim materialin kryesor tek kjo e përditshme, titulli qendror, Vetingu kalon pa PD-n. Shkruan gazeta shqiptare, seanca e miratimit në datë 30 gusht. Oert Bylykbashi, votimi antikushtetues, Rama reagon, u mbështet nga SBA dhe BE. Bie konsensusi, i arritur mes pozitës dhe opozitës në 22 korik. Majko deklaron, kemi planuar në mënyrë kushtetuese pranin e një pale ndërkombëtare. PD-ja replikon, i treguan problemet e rënda, por su reflektuan. Shkrimi në materialin përkatës në faqjet e para të gazetës shqiptare nga aktualiteti politik. Opinioni ditës nga Arjan Galdini, Shqipëri që flet me vete apo për vete, editoriali botohet sot të kjo gazet. Koncerti për Nën Tereza në Vatikan, Sejmir Pirgu do të këndoj duet me Rita Orën, himnin do e këndojnë Inva Mula, ja programi materialin faqen 20. Ishte për ndjekurit lista e dytë me emrat e 1550 trashëgimtarëve të parë, dokumentet që kanë mangët në dosje, në faqen 7, 8 dhe 9, gjithçka për ishte për ndjekurit. Vjedhjet e fundit në përbanka, Banka e Shqipëris ndryshon reguloren e funksionimit, gabimet në sistem të dytat pas grabitjeve. Kryeministri, rreth zgjedhjeve në Dibër, Shukriu mendoi për punët e veta dhe jo të qytetarve, nga mitingu i djeshëm në Peshkopi për prezantimin e kandidatit koalicionit qeverisës për bashkin e Peshkopis, Muarem Rama. Deklarata e Metës në Jalë edhe pas 26 vitesh vendika ende konflikt politik. Puntori i drogës denoncova shashin në Dugagjin, por policia heshti. Dëshmia e tij botohet në intervistën në Brëndsi. Shohim në foton kryesore, e fal rodinën që më goditi me thik, do i mbaj të dyja gratë e mia në një shtëpi. Intervista Besnik Basha, pasi bëm dashuri debatuam, më qelloi kur po flija. Ngjarja e Bulqizës, flet babai 10 fëmijëve, gruan time duhet ta lirojnë, e bëri sepse ishte në depresion. Un i dua të dyja bashortet, materiali në faqen 5.
Intervista së mundjet e zemrës, masat që duhen marrë për parandalimin, flet kardiologu në rekomandimet e ti. Në suplementin Summer Page, Fiori Dardha jam lërguar nga fiksi detajet i din drejtuesit, gazetaren e doktorin i zvëndsojnë dy aktor, artikuli për cilet dhe gazeta shqiptare. Këto ishin titujt e kësajt përdiqme, ne do të vim tani tek shekulli në këtë numër. Materiali kryesor i gazetës Shekulli për sot, Vettingu bashkon PS dhe LSI. Reforma në drejtësi, shumica miraton pa opozitën, verifikimin e gjyqtarëve dhe të prokurorëve. Nenet e opozitës që kërkonte përfshirjen e institucionit presidentit, paralajmërohet votimin kuvend me 84 vota më 30 gusht. PD-ja deklaron projekti në gjykatën kushtetuese në faqen 4 dhe 5 materiali tek Shekulli për sot. Tekstet shkollore, jasa kushtojnë librat për nxënësi, shpërndarja dhe shitja librave do të bëhet në periudhën 25 gusht 12 shtator, pranë shkollave ose pikave të autorizuara, materiali për shkollat nëndvjeçare, tek shekulli dhe problemin dhe gjithçka i referohet rrethanave të shpërndarjes librave për gjithë nxënësit përkatës. Tenderi, rruga e kombit do të vjel edhe 1.2 milion euro, shkrimi tek shekulli në këtë numër. Nga Jala, flet kryetari i kuvendit Ilir Meta, problemi ne kemi te bashkëtesa politike, krijojmë konflikte. Rruga e Arbrit, Edi Rama i përgjigjet Luan Ramës, prezentohet zyrtarisht kandidati së majtës për bashkin Dibër, LSI i kujton kryeministrit rrugën e premtuar 3 vite më parë. Pranimet, Universiteti i Sporteve 280 emrat që japin konkursin në 28 deri në 30 gusht, artikuli në faqe 19 shoqërohet me emrat përkatës në lidhje me ata që do të konkurojnë. Mbetemi tek shekulli, intervista nëna e 4 fëmijëve dëshmon të merret e shqiptarëve që kërkojnë azilin në Gjermani, vazhdon dëshmia e saj edhe për sot në intervistën e gjatë. Alda Kaçaj mori 80.000 euro për vizat amerikane, arrestohet. Policia e Tiranës pas 8 vitesh arreston 33-vjeçaren nga Vlora e cila në vitin 2008 mashtroi shtetasin Besim Tafa, u zhduk pa gjurmë pasi mori parat. Rëfimi, punëtori, si mbyllja kanabis me armë te koka në Dugagjin, një shtetas tregon punën në arat me drogë, frika prej shefave të armatosur, injorimi nga policia dhe parat që nuk ju dhanë, droga në ersek, takim, urgjenti policis, artikuli në faqen 10. Sport, futbol, Kuksi Skënderbeu, sot testi i par i titullit për prakampionatin, jepet trofeu i Superkupës. Këto ishin titujt e gazetës Shekulli, vazhdojmë jemi tek pasqyra e shtypit, në ditë e re në Ora News, vim tani tek tema, në foton kryesore ish kryeministri i vendit Berisha me djalin e tij Shkëlzenin, ai kanë regjistruar Zeni dhe Gita në emrin e tij pasurit, njeriu misterioz Miftar Lymeshi bën pyetjen përkatëse dhe gjithçka përcillet në artikullin përkatës tek tema. Ndryshon fix fare, ja prezantuesit e rinjt edicionit tjetër shkrimin faqen 6. Rama nga Dibra, Siki nga kryeministër pa bërë rrugën e Arbrit, premtimi i kreut qeverist në prezantimin e kandidatit për bashkin e Peshkopis. Editorial shkruar nga Mero Baze, konspiracioni madh rreth drejtësis. Opinion nga Artan Gaci, hash dhe modet flasësh për çështjet shqiptare. Nga Andi Fera, shkrimi të qash për arditin pas pushimeve. Opinion nga Erma Lasimia, fajin e kanë grekët, serbët, soros i homoseksualet. Fajin e ketilegen, shkrimi për cilet në faqen 9. Vettingu kalon në parim me votat e majorancës PD-ja kundër drejt përplasjes radhës me SBA dhe BE, do e qojmë në kushtetuese ligji për verifikimin e integritetit gjyqtarëve dhe prokurorëve di është votuar në parim Komisionin e Posaçëm të Reformës në Drejtësi. Ina Rama në krye të Prokurorisë Speciale Antikorrupsion, këshilltari i Metës deklaron është e paaftë dhe kobure politike e papranueshme një diçka e tillë, materiali në faqen 6 dhe 7 tek tema. Marrëveshja e komunistëve shqiptar me ata grek për të ndalur kthimin e popullsisë çame, shkrimi në Brëndësi rreth kësaj situate gjeopolitike. Këto ishin titujt e gazetës Tema. Ne do të shkojmë tani tek MAPO, për sot, materiali i qëndror i referohet reformës në drejtësi. Prishet konsensusi për Vettingun, majoranca voton e vetme. PSLS-i kanë miratuar pa opozitën projekt ligjin për Vettingun, të djathët kanë paraqitur 47 amendamente për 25 nene të cilat majoranca nuk i ka marrë parasysh. Ndarje për 4 pika kryesore, PD-ja deklaron projekt ligji antikushtetues do e godasim në gjykatën kushtetuese.
Partia Socialiste reagon votuam çdo propozim të opozitës që kishte pëlqimin e ndërkombëtarëve, artikulli në faqen 4. Vjedhja në ish-blok, alarmi ra 3 herë, por drejtori i bankës dhe shefi i sigurisë nuk e kuptuan. Drejtori i filialit BKT-s, i cili u vodh mbrëmjen e 6 gushtit, ka deklaruar se alarmi i bankës ka rënë 3 herë dhe ai ka kryer verifikime bashkë me shefin e sigurisë, por nuk ka konstatuar vjedhje. Në një rast alarmi është injoruar me pretendimin se kishte patur disa raste kur alarmi ishte i rem. Në rubrikën afër dhe larg tek MAPO, për sot veçojmë, vazhdojnë sulmet me bomba nda institucioneve në Kosovë, qëllohet Radio Televizioni i Kosovës. Zgjedhjet, mazhranca në dibër pa metën, Rama reagon, nuk iki pa bër rrugën e arbrit, Basha, Rama s'kishtë thoshte, s'ka mbajtur asnjë premtim, PD-ja, Rama ka thirrur edhe të tjerë si Arbendoka, zoti kryeministër ndërtoi rrugën e arbrit sepse është një nder që e meriton dibra, bëri thirrje Luan Rama nga LSI-ja. Në suplementin MAPO IDE, veçojmë kriza e vendimarjes maturantëve për të zgjedhur profesionin. Zgjedhja e degës në cilën do të studiojë një maturant është një çështje që ngërthejnë lëmenjë të ndryshëm studimi dhe që përbën interes jo vetëm për maturantin apo universitetin, por edhe për shoqërinë. Shkrimi në suplementin MAPO IDE, kriza e vendimarjes maturantëve për të zgjedhur profesionin. Opinion nga Blendi Lami, kolonat e putinizmit, opinion nga Edison Ypi, grua për mua. Pasoja e dermatozës, kaos në tregun e mishit në Tiran, Mariglen Miraka është një tregtar mishi në lagjën Ysberisht kryeqytetit i cili tregon se pavarësisht se kërkesat janë të shumta nga ana e qytetarve, ai e ka ndaluar tregtimin e mishit të gjedhve. Takimi në Jal, Meta me të rinjt, 26 vjet dhe vendi ka konfliktet e përt politik. Në hapjen e kampingu të LRI-s, merrnin pjesë dhe deputeti e PS-s Arta Dade dhe ambasadori i Slovakisë në Shqipëri, deputeti i PSD-s Suedis Adnan Dibrani, deputetet e PS-s të Portugalisë Torres e Goncalves. Këto ishin titujt e MAPO-s. Ne do të ecim më tej, shkojmë tani tek Gazeta Dita për sot. Materiali qendror i gazetës Dita ekskluzive nga Gjevdet Sheu, sot në këtë numër, rëfimi i Vito Kapos, sot në numrin e gazetës Dita, një bisedë për disa çështje me të vend 94-vjeçare të Ysni Kapos, një nga komunikimet e ralla publike të gruas së numrit 2 të Partisë Punës së Shqipërisë në atë kohë, nga ditët e pleqërisë së thellë të debatit për luftën antifashiste, sa e pasur ishte familja Kondi, pse e meritonte dekoratën e luftës, pse duhet i jepet edhe në xhmije Hoxhës, a ka ajo dyshime për vdekjen e Ysniut, këto dhe të tjera. Në rëfimin ekskluziv në gazetën Dita me Vito Kapon, një intervist nga Gjevdet Sheu. Andrea Stefani, përgjigje Viktor Malaj dhe Bedri Islami, debati në Dita nuk ka të sosur. Unë nderoj herojnë, por jo diktaturën që i përdori ato, po bëhet telefoni prishur, mbi të gjitha është liria e njeriut dhe jo kombi. Kërkova një këngë trimërie për ballin, janë vargjet e Arbendukës sot tek Dita. Harakiri i çuditshëm ballisti Andrea Stefanit, një material nga Gani Elezi. Dibër, çfarë faktesh pranon babai Monster? Detajet e kronikës përcillen në Brëndsi. Në titujt e tjerë, përfitimi banesave sociale, si aplikohet dhe çfarë kushtesh duhen plotësuar, si ndihmon enti i banesave familjet e përzgjedhura. Mojkom Zeqo, poeti krahasueshëm me Allen Ginsbergun, nga Zachary Anderson, materiali tek Dita. Kozakët shqiptar, ngulimi i panjohur në brigjet ruse, një material nga Thanas Mustaqi. Këto ishin titujt e gazetës Dita për sot, vim tani tek e përditshmja Standard. Seancë më 30 gusht, shkruan Standard, i referohet edhe vendimit për të votuar një nga 7 ligjet që duhet kalojnë për implementimin e reformës në drejtësi. Mazhoranca voton ligjin e vetingut, opozita kundër, antikushtetues. Majko, vërejtjet e PD-s që patën konsensusin e ndërkombëtarëve u miratuan nga mazhoranca, të tjerat jo. Bylyk Bashi reagon, projekt ligji nuk do t'i qëndroj dot testit të kushtetueshmërisë. Drejtori i Teatrit Kombëtar të Operas dhe Baletit, emri dihet kush do të bëhet oturuar, vetëm ju nuk e dini, shkruan Artan Fuga. Gara e Dibrës, Rama deklaron nuk dal nga zyra pa bërë rrugën e arbrit, Basha ja kthen, nuk mbajte asnjë premtim. Zbulohet tenderi, Partia Demokratike denoncon, Rama i jep Sadriu 200 milion lek më shumë se kostoja e punës. Mesazhi i sekretarit LSI-s Luan Rama, alianca e majt funksionale derisa të përmbushet misioni i integrimit.
Krimi në familie vrau bashkëshorte në sytë fëmive, ish gardisti dervishi rezikon burg për jet. Meta, nga Akademia Politike Verore e LRI-s në Jal, mbështesim vlerat e kolektivitetit dhe solidaritetit ndaj egoizmit dhe individualizmit, ka cituar lideri Lëvizjes Socialiste për Integrim, dje nga Jala Ilir Meta. Nga policia bashkiake nxirren me forcë jetimet e strehuar të konvikti shkollës teknologjike në Tiranë nga sociali shkrimi në faqen 10. Ceremonia e Nën Terezës zbulohet logoja e shëndrimit e ftuar në koncert edhe Majlinda Kelmendi. Erall, libra shqip në burgjet e Norvegjisë, autorët nga Kadare, Tesuroi dhe Paçolli nga kultura shkrimi në faqen 19. Këto ishin titujt e gazetës Standard, ne do të ecim të ivim tani tek Telegraf për sot. Shohim titullin qendror të gazetës Telegraf, harta e shashit mban peng gjuetin. Shkruan Telegraf, moratoriumi i ndalimit gjuetis nuk u ndërmor për të mbrojtur florën dhe faunën, por për të mbajtur të fshet nga qytetarët vendazet huaj plantacionet e shashit që kanë mbuluar Shqipërinë nga veriu në jug. Rojet e armatosura me kallash, veçruajtje e arave me kanabis, po i përdorin plumbat për të shfarosur çdo kafsh dhe shpend, shkrimi në faqen 5. Kreu i LSI-s Ilir Meta, pa solidaritet nuk ka të ardhme të sigurt. Akademia Politike Verore do të na ofrojë më shpejt me Europën, duke ruajtur traditën, modelin e bashkëtesës dhe harmoninë fetare, citoi Meta dje nga kampi veror i LRI-s në Jal dhe ku po zhvillon pikërisht aktivitetin e saj Akademia Politike Verore. Roma përjetëson erojnë tonë kombëtar Gjergj Kastriot Skënderbeu, ndërtesa 700 vjeçare ku papa takoi me Skënderbeun, shpëtimtarin e Europës është kthyer në qendër ku promovohet lavdia e tij dhe historia e Shqipërisë. Në titujt e tjerë, Alianca për Shqipërinë Europiane, kandidati Muharrem Rama do përfaqësojë dënjësisht majtën shqiptare në krye të bashkisë Dibër. Për të qarë dhe për të qeshur, zyrtari mjedisit sajon projektin 380 milion për të përgjuar rikthimin dhe çiftimin e pelikanit kaçurel. Projektet e UNESCO-s, lufta për këngën labe bëhet për të kapur milionat, lëreni të këndohet si pas zakonit të brezave. Në titujt e tjerë veçojmë zgjerimi i bulevardit, monumenti i Zogu do fluturojnë pas kuqjan ditën e lindjes së tij dhe të dasmës së princit Leka, Shqipëria i vetmi vend që përjetëson tradhtarët që shitën Trojet. Preng Leshi, nga historia popullit shqiptar për tradhtin e Ballisto Zogicve, shkrimi në brendësi, Bernard Zota, 120 provokacionet e gushtit të vitit 1949, si dhe Akademia e Policisë do të quhet Ali Pash te Pelena. Koment nga Fatos Qoqoli, reforma dhe institucionet e pavarura, një shkrim nga Street Cherma pran Migjenit. Këto ishin titujt e gazetës Telegraf, vim tani tek Rilindja Demokratike, organi Partisë Demokratike. Titulli qëndror i braktisur, shkruan kjo e përdiqme, në shëgjruar me foton përkace, rikthimi i turpshëm, i Ramës në vëndin e krimit të vrimës, braktiset në mënyrë spektakulare nga dibranët e zhgënjur, shëgjruar me foton përkace, dje. Kush janë 4 trafikantët në kratë Ramës të inkriminuarit, shpresa e vetme e Ramës në Dibër, materiali për cilët në brëndësi. Koha e Ramës ka mbaruar nga Lulzim Basha, kryetari i Partisë Demokratike, qëndrimi më i fundit në lidhje me zgjedhjet në Dibër. Ganaj i ILDKP si bëndhurat vetes makinën 83 milion lek, shkrimi në faqen 7. Maskarada i qeverisë me tenderat dhe gjithçka për Sadriun, shkrimi në faqen 5. Vdekja e Ardit Gjoklajt zbulon kantierin shnjërzor në landfillin e Sharës, shkrimi botohet të kjo gazet. Nga politika, ligj antikushtetues vetingu në duart e Ramës, Bylyk Bashi deklaron ligji devion rënd nga kushtetuta e miratuar në 22 korik të poktiviti. Këto ishin titujt të Rilindja Demokratike, shkojmë tani të gazeta Integrimi, botimi Lëvizjes Socialiste për Integrim. Titulli qëndror në kampingun e LRI në Jal, Meta, të bashkuar jemi të fuqishëm për të ndërtuar Europën në vëndin tonë. Të pranishëm në çeljen e kampit ishin deputet partive të majta europiane, ambasador, si dhe delegacione dhe me politikan të rinë nga Danimarka, Gjermania, Italia, Portugalia, Balkani dhe të tjerë. Shohim nga citimet e djeshme Florida Kërpaçi, kryetarja e Lëvizjes Rinore për Integrim, LRI e angazhuar në misionin e saj në shërbim të rinisë dhe të vendit.
Joao Torres, deputet i Partisë Socialiste Portugeze, i nderuar që jam këtu, lëri është një organizatë jashtëzakonshme. Adnan Dibrani, deputet socialdemokrat i Suedis, punoni shumë për të ardhmen dhe ndiqni ëndrat ato realizohen. Arta Dade, deputet i Partisë Socialiste, lëri ndërthur të gjitha vlerat e smajtës moderne europiane. Milan Ciganik, ambasadori i Republikës së Slovakisë në Shqipëri, e tashmja dhe ardhmja e Shqipërisë dhe gjithë botës u takon të rinjve. Luan Rama, për zgjedhjet e pjesëshme të 11 shtatorit, prezentohet kandidati ASHS për Bashkindi për Muharrem Rama, ndërkaq Luan Rama i LSI-s deklaron vota për kandidatin e majtë është vot për të ardhmen e Dibrës. Për Parim Spaiu, kandidatura e Dr. Ramës e duhura për Dibrën Europiane. Ishin titujt e gazetës Integrimi, vim tani te gazeta Balkan për sot, materiali qendror, lehet e ndërtimit, 31 gushti afati fundit për aplikimet, nga 1 shtatori vetëm online, gati plani urbanistik i Tiranës, okay ndërtimeve. Zëvendës kryetari e bashkisë Brunilda Paskali, ja rregullat e përcaktuara. Kompensimi, ish pronarët si mund të përfitohet pagesë e përshpejtuar. Lista ishtë përndjekurve emrat e përfituesve që nuk kanë marë asnjë këst. Opinion nga mentor Kikia, ky sistem bastard me deputet që vetëm marin koncensione nuk është demokraci. Komisioni reformës, drafti i vetingut kalon pa konsensus. Emrimi, Ina Rama në kryet Prokurorisë Speciale Antikorupcion, pyetja e cila ka qarkulluar dje. Në rubrikën e përshëndetshme Klubi Ballkanit, sot materiali shtro këtu e shtro atje Lumju dhe Mirne. Pronësia industriale, ndryshime në ligj për regjistrimin e markave dhe patentave, shkrimi në faqen 6. Punojnë policia në netim për kultivim kanabis, si një tjetër artikull. Arben Lala, Shën Kozmaj, një misionari ortodoksis dhe një kundërshtar i Greqisë së Lashtë dhe i gjuhës Shqipe. Qejf dhe tragedi, nga Redi Sheu, komenti tek Balkan. Fataliteti ynë nacional, një shkrim nga Ermir Hoxha. Në rubrikën dosier, kush ishin të djathtë dhe të majtët e Frontit Nacional Çlirimtar, raporti i misionit britanik, Mustafa Gjinishi, u vra me urdhër të Enverogjës, me arsyen se ishte tepër pro-britanik. Këto ishin titujt e Balkan, ne do të vim tani tek Sport Express për sot, materiali kryesor, një trofe për dy, shkruan Sport Express, luhet Superkupa, Kuksi Skënderbeu, sot në orën 20, Selman Stërmasi në Tiranë. Kuksi, flet gjoka gjithçka për të mundur Skënderbeun. Trajneri kuksianve deklaron se kërkon kor sukses sot në Superkup dhe më pas Kuksi të konkuroj për titull. Hallaçi, si kapiten, ka më shumë përgjegjësi. Skënderbeu fletor Gesçej, fiton ai që gabon më pak, nuk ka favorit. Kapiteni i korçarve flet me diplomaci. Një ditë përpara sfidës duke ia lënë fushës gjithçka. Lideri i korçarve shprehet se rivalet për titull janë Partizani dhe Kuksi. Te Vllaznia, kalëvizjet e Kuqeblut vin dy tuaj për provë. Tirana, Mustafa kërkon shumë, i vin dy oferta të tjera. Legionari, Krotone, interes për Berat Gjimshitin. Flamurtari, Berisha është gati me zipo pres të luaj në Vlorë. Tek Partizani, mes Mercatos dhe takimit të kthimit në Europa League, improvizohet mbrojtja e kuqe ekipi në sulm. Sormani me prapavit arnuar, por e provuar edhe më parë. Fezullau parakalon Ibrahimin, Kalarin ankth deri në fund. Torasa rinovon për një vit, përfiton shifër të majme. Argentina, si do tjetë edhe për një vit me të kuq, shtatë shkurtri përfiton 9.000 dolar në muaj dhe bëhet ndër më të paguarit në klub. Seria A, Chiellini, duam të bëhemi një legend, mbrojtësi Juventini bindur se me afrimet në Mercato, kampion të Italisë mund të fitojnë gjithçka në këtë sezon, ligën e kampioneve përfshirë. Griezmann drejt Anglis, idhulli i tij është Beckham, tre argumentet pse Leva do të shkëlqej me Carleton, supermarket i Milan i mbyllur, këto dhe të tjera në lajmet nga bota tek Sport Express. Vim dhe të gazeta Gol. Defendi, një sulmues italian për Teutën, Defendi cilësohet një përforcimi nevojshëm për skuadrën e drejtuar nga Begeja, ku përveç sulmuesit Magani gjatë Mercatos verës ka afruar edhe dy lojtarë në repartin ofensiv. Skënderbeu do Superkupën e tretë, Kuksi që ta bëj sefte, shkrimi në faqen 2. Kuksi Superkupa, barometri për titull, një duel direkt me dy pretendentët që do të konfirmojnë luftën sportive të sezonit të ri. Përgatitjet Partizani grumbullohet në Elbasan, mes fushori Agustin Torasa rinovon edhe për një sezon me të kuqisht me një pak të majme. Mercato, një talent bërthamor vjen nga Irani për Skënderbeun, Reza Karimi është sulmuesi i cili është bashkuar skuadrës në ditën e djeshme, 18 vjeçari ka qenë edhe pjesë e planeve të dikurshme të Bayernit të Munihut. Dhe me gazetën Gol kemi përfunduar pasqyrën e shtypit, shkojmë në hapësirën publicitare muzikore dhe vijojmë tej.
Mirë, jemi në studio, nisim bisedën, jam me sekretarin për aksionin qytetar në Partinë Demokratike, Ervin Saljani, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ervin, mirëmëngjes, që ndodh aksioni qytetar, vazhdo në betet një kaos dhe rëndësishme, së të që jenë kontakt vazhdushme me njerëzit. Gjithkohon, politika bëhet për qytetarë, qytetarë është mirë rëndësishme politikë. Që ndodh realisht, ke shikon vetëm njerëz që vetëm të vërsulen, kuptimin e mirë, vetëm për ankesa? Jo, nuk është problemi që stulen vetëm për ankesa. Qytetarët, në fakt, ka një farë abatie në një pjesë të qytetarëve, duke pasur parasysh që kanë krijuar një mosbesim të thellë, nisur edhe nga premtimet që ka pasur kjo qeveri dhe mos mbajtën asnjë premtimi, por edhe nga një varfëri apo skamje e madhe, cila ka përfshirë pjesën më të madhe të qytetarëve shqiptarë, të cilët janë pa punë, të cilët nuk gjejnë shërbime shëndetësore, të cilët nuk gjejnë shërbimet publike, të cilat ju meritojnë dhe për cilat paguajnë taksa. Dhe edhe një projekt i Bankës Botërore me qeverinë tregoi që vetë qeveria kishte nxjerrë rezultatet e punës të marrë, e cila ishte 0% në përmirësimin e disa shërbimeve publike. Qytetarët paguajnë sot rrushfet dhe paguajnë korrupsion, kanë problem korrupsioni në gjithë sistemin e administratës publike. Qytetarët shqiptarë sot kanë një dramë akoma më të madhe, kanë të përfshirë fëmijët e tyre, familjarët e tyre, apo shohin si model fëmijët e tyre të gjithë trafikantët apo njerëzit të cilët prodhojnë para nëpërmjet drogës. Droga sot është kthyer biznesi fitimprurës, jo i qytetarëve, jo i njerëzve të thjeshtë, por i qeveritarëve dhe i trafikantëve të cilët i marrin fëmijët apo të rinjt e zonave të ndryshme, kryesisht qyteteve të vogla apo të periferive, të zonave të largëta malore në Shqipëri për t'i përdorur për kultivimin e ashashit, si punëtor për ashashin, për mirëmbajtjen e ashashit, për vjeljen apo qethjen apo nuk e di se çfarë termi e quajnë ata, dhe nuk shohin asnjë mundësi tjetër as për punësim, dhe nuk shohin asnjë mundësi tjetër sepse të shohin një model tjetër për të studiuar, për të punuar, kur kanë modele të dërimve apo të njerëzve të cilët shkojnë me makina të shtrenjta në zona, shkojnë nga zona të ndryshme, jo nga zonat ku këta banojnë, dhe u tregojnë që modeli i dur që nga me këtë qeverisje që nga të mbjellësh drogë dhe të shesësh drogë dhe të fitosh para pa shumë mund, duke ndarë një pjesë të madhe të fitimit, 30%, dhe tregojnë gjitha në çdo pjesë territorit ku kam qenë, 30% që duke ndarë me drejtues të policisë apo me drejtues të Partisë Socialiste në Brëzona. Kjo është gjendje sot pak a shumë e qytetarëve apo gjendje në Shqipëri sot, gjendje traumatike duhet të them, e cila duhet që të marrë një përgjigje të fortë jo vetëm për ndryshimin e një qeverie me një qeveri tjetër, sepse e kam thënë dhe po e them kudo ku ka mundësi, që çështja e luftës ndaj, të paktën çështja e luftës ndaj drogës dhe luftës me krimin, nuk është një çështje që kërkon të bëjnë reforma të reja. Nuk është një çështje që kërkon që në parlament të merren vendime dhe të bëjnë ligje të reja. Është një çështje e cila kërkon vullnet politik, ligji ekziston, strukturat ekzistojnë, s'ka vullnet politik dhe akoma më keq ka bashkëpunim të drejtuesve të policisë dhe të qeveritarëve me trafikantët. Dhe për pjesën e kanabisit vazhdon, edhe ju keni qenë vetë, e keni ndjekur dhe denoncimet nga PD-ja vazhdojnë furishëm. Që është një situatë në cilën policia e shtetit pavarësisht se edhe vetë ka pamje filmike, unë kam publikuar një pamje të luginës Vlorës, e cila është thënë lugin kanabis nga fillimi në fund, e filmuar vetë nga policia e shtetit, dhe policia e shtetit nuk bëri asnjë reagim. Mjafton një përpjekje minimale për të shkuar në një nga zonat ku ne kemi denoncuar, unë kam shkuar në dy zona të tilla, dhe me lehtësi më të madhe gjenden plantacione me kanabis në gjithë Shqipërinë. Fakti që e gjejun, që jam të themi person viziv, i njohur për publikun dhe i njohur për personat që trafikojnë këtë, imagjinoni për policinë e shtetit, për njerëz që janë gjithkohon derren, për njerëz që kanë struktura të ngritura, që kanë informator, të cilët ju japin informacionet sakta për mbjelljen e kësaj. Dje kishte një intervist, një kolegu tuaj që kishte marrë për një nga punëtorët e plantacioneve të ashashit në Dukagjin, i cili fliste për trajtimin e keq të çnjërzor që i bënin trafikantët, dhe fliste që edhe nuk i paguanin, dhe prej kësaj ishte drejtuar policisë shtetit në Shkodër dhe nuk ishte asnjë reagim nga ana e policisë. Zero reagim, pavarësisht se ishte 4 muaj në mënyrë përditshme duke shkuar dhe denonconte që këtu mbyllet drogë. Kjo është situata, por mos shkuar më tej që pasojat sociale të kësaj të këtij biznesi janë shumë të rënda, ka pasur vrasje, 3 vrasje të cilat i kemi denoncuar deri më sot në Kulturë, në Tepelen dhe Vlorë, vetëm për që ku trafikanti apo personi që është pronari këtyre
parcelave me cannabis ka vrar punëtoren për shkak se nuk e ka mirë mbajtur mirë apo për shkak të pretendimit se i ka vjedhur në një rrim pak apo në një rrim shumë. Është një situatë e cila nuk besoj se kalohet me këtë qeveri, sepse është lidhur kokë këmb dhe trafikantët i kanë kapur. Policia e shtetit unë e kuptoj pse nuk reagon dot në zonat ku ne shkojmë denoncojmë apo në gjithë Shqipërinë, sepse kanë marrë para, janë para paguar për biznesin. Janë bashkëaksionerë në këtë biznes dhe nuk mund të përfshihen. Prandaj e kanë lënë dhe e kanë dorëzuar policinë e shtetit në duart të trafikantëve praktikisht. Megjithatë, ju jeni në kryet, le të themi, të ballafaqimit me aksionin qytetar, por duket sikur njerëzit janë të lodhur, Ervin. Nuk e kanë mendjen as në reagim, as në gjë, thjesht bëjnë atë rutinën e tyre monotone të përditshme me gjitha gjërat që i dalin përballë, vështirësitë, kuptohet. Unë besoj që pavarësisht lodhjes që kanë apo pavarësisht mungesës së shpresës, po e them që e kanë për shkak të mosbesimit që kanë te kjo qeveri, opozita ka ditur të tregoj në çdo pjesë të territorit, ka ditur të tregoj që qytetarët janë këmb, në fakt. Pjesa më e madhe e qytetarëve, ata qytetarë të cilët janë të ndërgjeshëm që nuk mund të ecet me këtë qeveri, jo sepse është qeveri e Partisë Socialiste apo Lëvizje Socialiste për Integrim apo e PD-s, po sepse është një qeveri e cila nuk ka në themel interesat e qytetarit, nuk ka në themel interesat apo zgjidhjen e problemeve të qytetarëve, po kanë interes vetëm shohun mediatik, kanë interes vetëm ndërtimin e një godine apo bërë në një biznesi të përbashkët me ata që i ka quajtur partneritet publik-privat, duke dhënë 320 milion euro tendera në shëndetësi, ministri i shëndetësisë. Në fakt nuk janë tendera, janë partneritet publik-privat e quajnë këta, por janë parat shtetit cilat ju janë dhënë privatëve për t'i menaxhuar me pretekstin se shteti nuk i menaxhon dot. Janë para të cilat janë denoncuar nga Partia Demokratike dhe janë dhënë klientelës së kësaj qeverie apo miqve të afërt të kryeministrit. Ndërkohë që sot qytetarët shqiptar protestojnë para spitaleve, protestojnë në çdo zonë apo në çdo farmaci duke mos pasur mundësi për të marrë ilaçet edhe për sëmundje të rënda. Unë kam qenë në raste dhe kemi takuar raste ku fëmijë me sëmundje të rënda me tumor malinj nuk kanë pasur mundësi për 3 muajsh të marrin të kurohen dhe janë detyruar të shesin shtëpinë, të marrin kredi vetëm për të shpëtuar jetën e familjarëve tyre. Sot qytetarët shqiptarë janë të detyruar të shkojnë për poliklinika, në urgjencë apo të shkojnë në spital. Është një kalvar i gjatë i cili nga shëndetësi falas është kthyer në shëndetësi me pagesë dhe kjo pagesë shkojnë në xhepat e qeveritarëve. Sot qytetarët shqiptar prisin legalizim falas dhe janë shkojnë në përzyrat e legalizimit dhe nuk i qas kush pa paguar 5000 euro tarifë korruptive. Sot qytetarët shqiptar paguajnë për çdo metër katror në hipoteka. Për një rifreskim leje kanë ardhur qytetarë kemi denoncuar me qytetarë paguajnë 300 euro. Sot qytetarët shqiptar janë më të papunë. Të rinjtë shqiptar janë më të pashpresë sepse shkollimi i tyre është me tarifa më të larta dhe është me cilësi më të keqe. Sot në çdo zonë, në zonat më të larta, aty ku duhet të jepej modeli për arsim, për studim, siç është edhe rasti i Peshkopisë, meqense ka zgjedhje, modeli është dhënë shkrimnimizimi i shoqërisë apo mbyllje universitetit Peshkopisë për t'i çuar ata në zona të cilat janë të mbjella me plantacione me kanabis, si të vetmen mundësi. Cili është modeli që ofron kjo qeveri? Kështu që qytetarët shqiptarë sot nuk janë abatik, nuk është se nuk janë të ndërgjeshëm për situatën në cilën ndodhen, presin zgjedhjet. Merrni një mal me denoncime dhe reagim ka. Jo, reagim ka, po tashini apo po që se keni qenë të vëmendshëm në media, për ditë ka lëvizje apo aksion qytetar, diku shoqëri civile, diku nga Partia Demokratike të Mbështetur Haptazi apo diku duke dhënë ndihmë apo duke qenë në krah për t'i ofruar jo vetëm ndihmën si organizues të protestës apo të shpresë pa kënaqësisë së tyre, por duke i organizuar dhe duke dhënë edhe alternativën për kace për çdo problem që ata kanë. Problemi kryesor në të cilin ndodhet sot Shqipëria nuk është mungesa e reagimit qytetar, sepse reagim ka. Qytetarët edhe një herë tjetër pavarësisht se duket sikur janë të lodhur, në fakt e dinë që politika dhe qeverisja ndikon drejt për drejt në përmirësimin apo në keqësimin e jetesës së tyre dhe ndjekin politikën, e ndjekin situatën e tyre në radhë të parë, të familjes tyre, ku janë të detyruar që edhe ekonomia, rritja e energjisë, rritja apo futja e tarifave të reja, siç mund të jenë tarifat e bastrimit, tarifat ujit, tarifa për shërbimin arsimor, për transport publik etj., të shtuara edhe nga bashkitë e drejtuara nga Partia Socialiste, bën që ata ta ndjejnë drejt për drejt në mënyrë të përditshme, sepse do rrisin një zë në shpenzimin e tyre familjar dhe do heqin ose nga shkollimi, ose nga ushqimi për familjarët apo nga të themi nga pensionet e ndryshme të cilat në
3 vjet janë rritur në mënyrë çesherake, janë rritur diku te 1.2%. Apo thuaj se janë rritur dhe 2000 lekë të vjetra në muaj. Çka i bie të merren? Thjesht për të fiksuar të indeksin e rritjes. Mirë, bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe kthehemi pas pak. Mirë vim në studio, jam Ervin Saljani, sekretari i aksionit qytetar në Partinë Demokratike. Gjithsesi, për pos gjitha kontakteve apo dhe veprimeve të përditshme, edhe në këto ditë gushti, prap vëmendja është e përqendruar tek politika e Tiranës, Ervin, sikundër edhe ku zhvillimet i përkasin, le të themi, ligjeve që presin miratim dhe ku dje mbriti kaloi, le të themi, në komision pa votat e opozitës, një nga ligjet që do të shkoj për miratim në datën 30 gusht. Shiko, kjo është një situatë e cila nuk ka nisur as dje, as para dy ditë, as para një vesh, një situatë e cila ka dy vjet e cila vazhdon me teorinë që njëra nga palët që është Partia Socialiste dhe Majoranca në tërësi, që thotë që apo eth në i batut që kjo kaloi vetëm me votat tona, kjo kaloi do kaloi me hir apo me pahir, siç shkruan te kryeministri para disa kohë, dhe kemi anën tjetër të një pune voluminoze, të një pune të jashtëzakonshme të bërë nga ekspertët e Partisë Demokratike dhe nga Partia Demokratike, e cila u reflektua në fund të miratimit të ndryshimeve kushtetuese me pothuajse 80% të draftit fillestar të ndryshuar. Partia Demokratike dhe opozita në tërësi nuk ka luftuar për të kapur drejtësinë, nuk ka luftuar për të pasur kontroll politik mbi drejtësinë, nuk ka luftuar për të mbrojtur ata të cilët janë një pjesë të gjyqtarëve dhe prokurorëve, të cilët janë gangren për qytetarët shqiptar, të cilët shkojnë nëpër dyert e gjykatave dhe nuk gjejnë dot drejtësi. Partia Demokratike dhe opozita ka arritur të fitojë betejën për qytetarët për të pasur një drejtësi të paanshme dhe të pavarur. Ju e mbani mend rrëzimin e një pasnjëshëm të kërkesave të Majorancës që me byron kombëtare të hetimit në varësi të kryeministrit, e cila u rruzua nga gjykata kushtetuese pas kërkesës Partisë Demokratike, që me rrëzimin në parlament projekt ligjit të ndryshuar të qeverisë që kërkonte ta fundos të byron kombëtare të hetimit në varësi të ministrit të brendshëm, që nga rrëzimi i ndërprerjes mandatit prokurorit, që nga rrëzimi i futjes së neneve të cilat ndikimin politik apo ushtrimin e ndikimit politik të qeverisë dhe të majorancës të caktuar e jepnin drejt për drejt edhe në sistemin gjyqësor, dhe kemi arritur bashkë me rekomandimet e Venecias, duke ju drejtuar institucionit më të rëndësishëm që merret me çështjet konstitucionale apo të interpretimit të kushtetutave në Europë, duke marrë nen për nen apo duke marrë për bazë gjithë opinionin përfundimtar të Venecias për ta përfshirë dhe për të bërë një kushtetutë e cila në mendimin tim personal, duke qenë se jam edhe jurist dhe kam studiuar për drejtësi, duhet të kishte më shumë përfshirje në publik dhe më shumë diskutim në publik për të bërë të mundur një kushtetutë e cila të ishte sa më e njohur, që është një nga qëllimet kryesore të kushtetutave, sepse është kontrata e cila mban bashkë dhe mban lidhur një shoqëri dhe nuk mund të ketë ndryshime kaq të shpeshta apo ndryshime të bëra në minutën e fundit. Për shkak të konsensusit që u arrit dhe për shkak të një nevoje të madhe që qytetarët shqiptar presin për ndryshim në këtë sistem, i cili në 20 e ca vite ka pasur problematikat kryesore që nga ndenja në sistem e personave që kanë studiuar dhe kanë shërbyer në po të njëjtat funksione në kohën e diktaturës, që kanë dhënë edhe vendime të rënda, apo dhe përfshirja në sistemin e drejtësisë të personave të cilët kanë kontakt apo janë investuar si investim politik i partive të caktuara. Këto kanë sjell edhe një pavarësi të plotë të pushtetit gjyqësor, që të jemi të sinqertë dhe të qartë me publikun, pushteti gjyqësor ka pasur kryesisht ndikime nga fenomene negative, siç është korrupsioni, por ndikimi politik është shumë pak i përhapur sesa në institucionet e tjera. Apo jo. Jemi në një situatë ku kaluaj pjesa më e rëndësishme me konsensus, fal presionit të fortë të opozitës, po edhe tim pjesët të Majorancës, dhe duhet falendëruar për çeshlesia, tani është një pjesë po kaq e rëndësishme e cila do kaloj po me kaq kujdes, e cila duhet të kaluar edhe me më kujdes, sepse pjesa tjetër ju e pat dhe qytetarët e panë që ndryshimet kushtetuese nuk u vendosën dot në zbatim nga ana e presidentit dhe u refuzua me të drejtë nga ana e presidentit hedhja e shortit për zgjedhjen e këshillit të emërimeve në drejtësi, sepse ishte e pamundur apo kishte pamundësi për t'u hedhur shortin për shkak se mungonin ligjet për reformën në drejtësi. Do të thënë nxitimi bëri që të bëjë një shkelje kushtetuese që në nisje apo jo e detyruar. Ndërkohë që tani
Opozita, Partia Demokratike, është gjithkohon në shërbim, është gjithkohon për reformë në drejtësi, është gjithkohon për një reformë e cila t'i shërbej, duhet të theksoj qytetarët dhe jo t'i shërbej interesave politike të qeverisë apo të mazhorancës, për të thënë dy raste që kanë qenë në publik këto kohë, jo nga shpejtësie gjasme, apo nga padijenia, apo unë mendoj që është dijenie plot dhe është me porositë të kryeministrit, që futen dy nena në dy prej ligjeve, njën ligjin për prokurorinë dhe njën ligjin për instrukturës posaçme për hetimin, futen dy ligje të cilat tentojnë të kufizojnë dukshëm lirinë e medias. Ju e keni parë që parashikoi burg dhe dënim për në rast se flitej apo presioni ishte i menjëhershëm dhe pati dietë. Po ishte presioni i menjëhershëm, por në rast se nuk do të kishte opozita këtë vëmendje çka ndaj ligjeve dhe ndaj gjithë reformës në tërsi, këto nene do kishin kaluar pa u vënë re dhe do thuaj siç edhe po thuhet sot që nuk e dim se nga kanë ardhur apo jo. Jemi në një situatë e cila nuk duhet të kaloj me batuta Facebooku, që i kaloj vetëm me votat e mazhorancës apo me votat e opozitës. Mendoj që çdo tentativë për të kaluar një reformë e cila do të shërbejë gjithë qytetarëve shqiptar, duke i imponuar me votat e njerëz palë, çka tregoj që nuk e arrit dot qëllimi edhe për ndryshimet kushtetuese, duhet ta ritheksojmë dhe duhet ta themi që opozita dhe kryetari i saj, zoti Basha, pati një fitore të qartë, të dukshme, jo për veten e vet, jo vetëm për opozitën, po për qytetarët shqiptar në rastin e imponimit të reformës së drejtësisë. Kjo është kaq e rëndësishme. Të njëjtin vëmendje do ketë opozita, të njëjtin fitore do ketë opozita, të njëjtin fitore do kenë qytetarët, se në fund fundit reforma në drejtësi nuk bëhet për të përfituar politikanët, madje në rast se do kishim një reformë në drejtësi, në rast se do kishim një drejtësi plotësisht pavarur, një drejtësi e cila i shërben ligjit dhe nuk intimidohet nga sulmet e drejtë për drejta që bën kryeministri ndaj gjyqtarëve apo që bën kryetari bashkisë në rastin tjetër ndaj gjyqtarëve, që është e padëgjuar ndonjëherë në një vend tjetër demokratik, flasim për Venezuelën apo vendet cilat kanë demokraci të pjeshme, do kishim disa ministra të cilët sot do të ishin prapa hekurave për abuzim, për shpërdorim detyre apo për bashkëpunim me krimin. Kemi situatën ku në Shqipëri janë krijuar shumë struktura të krimit organizuar, kemi situatën ku paratë publike, paratë e qytetarëve që duhet të shkojnë për shërbime, për rrugë, shkojnë direkt në xhepat e ministrave të caktuar dhe nuk kemi reagim. Jo sepse nuk kemi pasur dhe hetime nga prokuroria për disa ministra, kemi pasur edhe çuarje para përgjegjësisë, siç ishte në rastin e drejtorit të përgjithshëm të policisë, dhe kemi intimidimin e plot të ministrit, të kryeministrit dhe gjyqtarëve, duke i detyruar që të tërhiqen nga puna e tyre, nga ajo që paguhen nga taksa paguesit që janë dhënia e drejtësisë. Okej, megjithatë, gjithmonë në fokusin politik të kushtit, nisur edhe nga zgjedhjet e pesme, ka një test politik paraelektoral. Kjo është shumë rëndësishme dhe aty PD-ja është investuar 100% sekundor, natyrisht edhe alianca e qeverisë. Shkë, jemi në një situatë ku partitë politike duket sikur kur paraqesin një kandidat të caktuar, tregojnë edhe modelin e vetë se cilën frymë apo çfarë imazhi duan të përcjellin apo çfarë mesazhi duan të përcjellin për qytetarët ku janë zgjedhur, por edhe për qytetarët në gjithë Shqipërinë. Kemi nga njëra në Partinë Demokratike e cila vazhdon të investohet në botën akademike, të njerëzit me përvojë, siç është Sheref Edin Sheu, të një njerëz i cili i ka shërbyer qytetarëve dhe ka qenë në një pozicion politik prej vitesh, duke qenë një prej njerëzve që kanë dhënë kontribut në hartimin e legjislacionit fiskal në kohën e qeverisjes së Partisë Demokratike, po edhe një prej opozitarëve më të fortë apo ekspertëve më të mirë që ka pas opozita dhe çka opozita në fushën apo lëmin në fushën e financave dhe në fushën e ekonomisë. Çon një njerëz me përvojë të gjatë, një njerëz i cili nuk shkon për të marrë një karrike, si thuhet, apo një pozicion për vete, por le një pozicion që është pozicion i nderuar i deputetit të kuvendit të Shqipërisë dhe shkon për të shërbyer qytetarëve të Dibërës me projekte për t'i dhënë një temë të ri, duke pasur parasysh që bashkia e Dibërës është një bashki sot shumë e madhe se sa ka qenë bashkia e Peshkopisë vitin e parë. Por nga ana tjetër, përveç se kemi llojin e kandidatit apo modelimin e kandidatit ndryshe që kanë partitë politike, kemi edhe partitë që i mbështesin. Nuk mundet, pash që Partia Socialiste po dëmton dhe kanë nxjerrë një doktor, një Rama 2 në Dibër, kanë nxjerrë një kandidat i cili bën takim, e kanë parë para dije, një takim me Derind, duke tentuar dhe duke u thënë që ju do të dëgjoheni. Jo, nuk mund të dëgjohen as Derind, as qytetarët e Dibërës dhe as qytetarët e gjithë Shqipërisë, nuk i dëgjojnë. Ka për model kjo qeveri që nuk i dëgjon,
por qytetarët, të rinjt dhe çdo grup tjetër interesi janë vendimarrës. Kryetari bashkisë thjesht menaxhon interesat e gjithë qytetit, menaxhon interesat e gjithë qytetarëve dhe merr vendime të cilat i shërbejnë publikut në mënyrë më të gjerë. Dhe janë vendimarrës të drejtë për drejtë të rinjt, qytetarët e Dibrës dhe nuk mund të shkohet me model të ri duke thënë që unë ju kam shërbyer si doktor. Ai nuk shkon si kandidat i cili do shkoj të bëj vizita në përshpi apo në spitale duke marrë apo jo para nga qytetarët e Dibrës, ai shkon si një kandidat që vjen nga një model i caktuar politik, që është modeli që i çoi qytetarëve të Dibrës dhe që i ka lënë me dëm këtë madhe turpi. Një kryebashkiak si Shukriu, i cili shfrytëzon të rinj, të papunë, të reja të papuna, për përfitime të veta perversa seksuale për të futur në punë. Shkon si kandidati një modeli apo një koalicioni politik i cili mbylli Universitetin e Peshkopis duke lënë qindra dhe mira qytetar apo familjar apo të rinj të Dibrës të cilët kanë ëndër qindra vjeçare shkollimin e fëmijëve tyre. Ne e dim problematikën e madhe që ka pas Shqipëria për të çuar fëmijët apo për të shkuar në shkollë të lartë sepse i cakton të diktatura. Sot shvim prap në të njëjtën situatë ku pavarësisht se kanë universitetin hapur, shkon në mbyll dhe cili është premtimi që i bën kjo qeveri? Sot jemi në situatën ku qeveria nuk ka hedhur asnjë lopatë dhe në rrugën e Arbrit. Sot jemi në situatën ku në bashkinë e Dibrës po dhe në gjithë zonën që përfshin sot në gjithë komunat e bashkisë Dibër nuk ka 1 metër katror trotuar apo 1 metër katror asfalt. Kemi sot tendera të rinj që bëhen për gjasme për të hedhur hi syve qytetarëve të Dibrës, për të thënë që ne jemi duke punuar. Kemi kandidatin edhe njërë tjetër, Shehu që përfaqëson shpresë, që ka eksperiencë të madhe, dhe kandidatin e Partisë Socialiste, i cili përfaqëson një model caktuar, i cili për fat të keq, jo vetëm në terma konkret, nuk kanë mbajtur asnjë premtim në bashkinë e Dibrës, por kanë edhe një problem, apo një problem ati këtë theksuar, sidomos me zonën e Veriut, duke u çuar apo duke dëntuar ti intimidojnë dhe ti marrin me forcë. Kemi përfshirjen apo imponimin, ne kemi denoncuar në mënyrë të drejtë për drejtë personave me precedent penal, dje kishte shkuar në Dibër edhe Arben Doka, i famshmi deputet i cili humbi mandatin për shkak se ishte i dënuar për trafik prostitucione në Itali. Ishte në Dibër bashkë me një grup horra shtjerë për të dëntuar ti intimidojnë votuesit, sepse frika e madhe që ka sot qeverisja, frika e madhe që ka sot Edi Rama është frika nga vota. Nuk kërkon që të ballafaqohet në një palë zgjedhje me model, me program elektoral, me atë që ofrohet qytetarëve nga eksperjenca apo nga kontributi që jep gjithë secili, apo nga dëshira që ka për të punuar për komunitetin e vet, por çon njerëz të cilët kërkojnë ta intimidojnë, ta marrin votën me forcë, ta blejnë votën apo të bëjnë presion dhe të kërcënojnë administratën publike, siç ndodh me një horë tjetër në krye drejtorisë arsimit aty, apo me persona tjerë me precedent penal të cilët drejtojnë institucionet jo për të shërbyer komunitetit, po për të shërbyer pikërisht në momentet si këto, në momentet e zgjedhjeve, për të shërbyer drejt për drejtë Edi Ramës. Dhe për ta mbyllur në një batutë, është një bast politik për të dyja kampet. Është një garë e rëndësishme për të dyja kampet, është një garë e rëndësishme kryesisht për qytetarët e Dibrës, të cilët duhet ringjallin shpresën dhe besoj që Bashkia e Dibrës është pa diskutim me diferencë të thellë në favor të Partisë Demokratike. Dhe është fillimi i fundit Edi Ramës si kryeminist. Mirë, Ervin, faleminderit. Kënaqësi. Si Ervin Salianin nga Partia Demokratike, sekretari i aksionit qytetar, ne do të vijojmë më tej, shkojmë në një hapësir tjetër muzikore për të vazhduar me bisedat me të ftuarit e tjerë për tema të tjera. Vim pas pak jemi këtu në Ditë e Re në Ora News.